Opozita rëmben protestën, turmës i bashkohet edhe Berisha, tensione dhe përplasje me policinë. Përfaqësuesit e opozitës kanë rëmbyer protestën e shoqërisë civile për tragjedinë e Himarës. Me qindra qytetarë u mblodhën para Ministrisë së Brendshme për të kërkuar dorëheqjen e ministrave Blendi Çuçi dhe Mirela Kumbaro, ndërsa në tubim ka marrë pjesë edhe deputetë dhe simpatizantë të Partisë Demokratike dhe Partisë së Lirisë, dikur Lëvizja Socialiste për Integrim. Pak momente më parë atyre ju është bashkuar edhe ish kryeministri Sali Berisha me dhëndrin e tij. Ajo që ra në sy është se mbështetësit e Foltores kanë tentuar përplasje me policinë. Teksa shumë qytetarë u grumbulluan paqësisht në pedonale, Altin Goxhaj ju bëri thirrje për të mos hyrë në Ministrinë e Brendshme. Goxhaj këto kohë është rreshtuar krah Berishës dhe ai organizoi protestën e 7 korrikut. Pas thirrjes së tij, shumë militantë u drejtuan për nga godina duke u përplasur me forcat e rendit. Më pas u desh ndërhyrja e forcave shqiponja, të cilat krijuan një kordon, duke mos lejuar afrimin në godinë.